Shikues të dashur të TVN1, emisioni në vazhdim është i natyrës satirike dhe lajmet që i përmban nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë. Përshëndetje të nderuar miq, kjo është super specialja bashkë me mua hanën e qartë. I ndjekim kryetitujt. Kosova në pritje të insekteve të verës. Gënjeshtrat, mënyre mirë për të shpëtuar lidhjet romantike. Mite apo fakte? Verës gjithçka është e mrekullueshme, përveç insekteve që nuk e kuptojnë kufirin brenda jashtë dhe e kalojnë atë. Ndjekim kronikën për të kuptuar më shumë. Milingonat, nuk e din që e ngjall të risat derdhët në ilangi portokallit në një tavolin pune që nuk e keni fshi. Ata me njëherë fillojnë marshimin e tyre, prej kuzhinës juj, e cila kthehet në minjerë të hapur, e ata janë punëtor të palodhur. Burimi i tyre është i papërsaktuar dhe mënyra vet me asgjësimet është i shtypësh. Mizat e vogla, e padukshme derisa je duke lexuar ose duke parë televizion. Atëherë mizat vendosen që është koha të shkëlqejnë, duke kumzhitur vazhdimisht rreth fytyrës, sikur të përpiqen të dërkojnë një mesazh të dëshpëruar. Nëse mundoheni t'i asgjësoni, kujdes, sepse ato mund të kafshojnë. Sinjal për të panikuar si një klasë nxënësisht të stër stimuluar duke bërtitur e duke hapur dritare thuti, krerzat mund t'ju vrasin. Qëndroni të mbërthyer nga terrori derisa të nxirret jashtë ose të shtypet. Më pas, flisni për incidentin në punë javën e ardhshme, sikur të ishte rast jetë a vdekje. Ndershmëria është e mrekullueshme në teori. Por, është gjithashtu një ide e mirë që ju mos të prishni marrëdhënien tuaj. Këto janë disa situata ku gënjeshtrat janë moralisht gjëja e duhur për të bërë. Që të kom ditë që ti e duhura prej momentit që të kom pa? E po, jo me të vërtit. E vërtita është se ju e keni dashur shoqin e saj më tërheqëse. Për pasi e keni kaluar gjysmën e mbrëmjes pa sukses duke u përpjekur të flisni, nuk kishe dëshirje tjetër vetë se të shkoni për planin B. Sa mirë për dokën flokt. Ajo ka shpenzuar një shumë të madhe në salon, dhe nëse thuhet e vërteta, nuk mund të dëllosh vërtet ndryshimin. Pranimi i kësaj të të rezultoj në javë të tëra heshtjeje, dhe ajo do të ndiej nevojën për të kthyer të parukjerja dhe do t'jap 180 euro tjera për t'i rregulluar flokët e saj. Normal që i du printe tu, me tregimet e tyre të pa fund me se sa e lezeqme është ajo kur është e fëmi, të racionit e pas luftës për të mos përmendur bisedat e tyre ma gjepsese, rreth rrugës që kanë marë për të arritur atje, jenë të ljumë tërta në shkaljoni faktin që ju kanë rryar për vite me radhë. Dhe jo nuk po e thoni këtë, vetëm se do të trashëgoni shtëpinë e tyre. Unë besoj në ty. Edhe pse ata janë shumë specifik për këtë, ju mendoni se kjo do të thotë sa ta besojnë se ju keni forcën dhe talentin për të marrë një punë me fuqi të lartë për të cilën keni aplikuar. Në fakt, ata mund të nënkuptojnë se besojnë fuqishëm, se ju do të dështoni. Unë kam pasur probleme besimi që kur kuptova se qamqa këzi i gëlltitur nuk lidh zorët për 7 deri në 8 vjetë. Por, a keni hedhur ndonjëherë diçka poshtë duke e cilësuar si llafe të grave të vjetra, vetëm për të zbuluar se shkenca, matematika dhe arsyeja ishin në anën e grave të vjetra. Këto janë disa këshilla të zakonshme që në të vërtetë janë të dobishme. Veshu trash ose ftohesh. Të gjithë kemi dëgjuar se duhet me umbështjell mirë, për ndryshe mund është muftof. Fakti është se njërtja nuk shkakton ftohje dhe as të dalësh jashtë me flokë të lagur. Ky keq kuptim mund të vijë nga fakti se ftohja dhe gripi bëjnë gjirën e tyre çdo dimër. Megjithatë, disa studime sugjerojnë se temperaturat e ftohta dobësojnë sistemin tuaj imunitar dhe kështu aftësinë tuaj për të luftuar infeksionet. Mirë po, nëse qëndroni ngrohtë, shancat që ju të ftoheni janë të pakta. Porositni një pizzë të madhe, e jo, dy pizza të mesme. A keni hasur ndonjëherë mos marrveshje të ashpë, rreth asaj se sa pizza ti porositni për ndajën tuaj? E po, matematika është e saktë, se sa më e madhe të jetë pizza, aq më e madhe është vlera e saj. Shikoni numrat dhe do të zbuloni se një pizzë 18 cm është më shumë se dy pizza 7 cm. Po, mandej problemi është se ku me porosit, e aty une nuk mëj me ju ndihmu. Rregulli i 5 sekondave është teknikisht i pavërtet.
kë regull i përhapur dhe i diskutueshëm që ju mund të hani ushqim në mënyrë të sikurt brenda 5 sekundave nuk është në asnjë mënyrë i mbështetur shkencërisht. Kështu që pasi të përositni pisën tuaj të madhe, mund të lëshoni në dysheme dhe ta hani gjithashtu. Tani me shkencën si dëshmitarin tim, është kua që unë të përpiqem të mposht frikën time nga gëlltitja e farave të shalqirit. Të ndërruar me që kjo ishte e tëra për këtë edicion të super speciale, se ju vazhdoni që ndroni me TV1. Shikues të dashur të TV1, emisioni që sapo e pat ishte i natyre satirike dhe lajmet që i përmbante nuk janë të vërteta, por trillime të hanës së qartë.